Për shëndetjen zëmë, jemi në lëndën e letërsis, tema mësimore për sot është analizë vëllezërit Karamazov. Jemi në pjesën e dytë të analizës, në orën e parë, në umorën me analizën strukturore të romanit, i cili, si kur se tham, ka një strukturë dhe linjë goxha të koklavitur, pra ka një strukturë të ndërlikuar dhe në këtë orë mësimore, pra në pjesën e dytë, ne do merremi me analizën e personazheve dhe subjektit në romanit. Është libri ku dhimbja përshkruhet me një vërtetësi të veçantë dhe përbën idenë kryesore. Është vepra e fundit të Dostojevskit, pra Vëllezërit Karamazov. Kjo krevepër e tij ka karakter fetar dhe filozofik. Ishte pikërisht ky libër që i bëri shumë përshtytje të shkencëtarit Einstein. Vëllezërit Karamazov, shkruan ai, është një nga librat ku coptohen idetë mekanike të botës së brendshme të njerëzit dhe të kuptimeve ndërmjet së njerëz dhe së keqes. Dhimbja shfaqet si pasojë e së keqes në botë dhe ndeshjes së saj shepullore në të mirën. Pikërisht këtë ndeshje ndjen brenda atij Dmitri Karamazov. Ne do të nisim me analizën e veprës. Çfarë ka në qendër romani. Ka pikërisht familjen Karamazov. Babai, Fyodor Karamazov, është një njeri cili është martuar dy herë. Gruaja e parë e ka braktisur dhe nga martesa e parë ai ka një djalë, Dmitri. Pas braktisjes së të shoqes, pra, pasi është braktisur nga gruaja e parë, e cila sipas atij, sipas Fyodorit, pra ajo e ka tradhtuar, Fyodori harron krejtësisht ekzistencën e Dmitrit dhe ky i fundit, pra Dmitri rritet nga shërbyesi i familjes, nga Grigori. Fyodor Pavlovich Karamazov është një 55 vjeçar, kokrisur, i cili rënd pas grave, parave dhe pronave. Herë në shfaqet si plaku grande, në të etjen e vetë për parave, dhe herë si Don Juan i tërbuar, kur rënd pas femrave, dhe shumë herë, po thoj se gjithmonë ai harron që është baba. Është një natyrë epshore dhe pikërisht kjo natyrë epshore bën atë armik me të birin, me Dmitri. Një lloj si grandeja, ai nuk u jep asgjë të vite, madje paturpësisht do t'u marrë atyre dhe gjërat e çmuara që ato kanë. Mitjas do t'i marrë të dashurën. Ivani do t'i marrë dijen dhe Aljoshës do t'i marrë besimin. Ka një trup të majmë si derë, fytyra dhe sytë të vegjël, sytë dyshues, hunda holake dhe me kuriz, mjekra majuce, goja e madhe me dhëmë të bërcungje. Këtë gjitha të përbëjnë portretin e shëmtuar të Fyodor Karamazovit. Është një krijes e neveritshme dhe gjithë qenjen e vetë vjen në shërbim të së keqes për të gëzuar fundin më të ndotur dhe vetëllovin. Forca e Karamazove lidhet simbolikisht me të, me dëshirën shkatëruese për të rrofur fundin. Ky është antiheroi i parë i Dostojevskit, një krijes, një qenjë, një plak zevzek i dhunshëm, i shturur, i cili ka ngritur pasurinë e vet përmes fajdeve dhe shitjes së pijeve alkolike, i dhën pas qefeve dhe epshit, se cili nga djemt përmban një tipar të karakterit të të atit, edhe pse u rritën të braktisur për ti. Pra, Fyodor Karamazovi ne e gjim të zbërthyër tek Dmitri, Ivani, Aljosha dhe tek Smerdiakovi. Ivani dhe Aljosha ja, i ka dy djem nga martesa e dytë, gjitha të mlefin i natin dhe zemrimin e vetë, A i e shfryn të gruaja e dytë, një vajzë e re me cilën martohet, e cila përfundon si një nën dhe grua histerike. Ivani e përjeton thellësisht këtë sëmundjen ose këtë karakterin të shkatrimi rënimin e qenësor të së ëmës. Kështu a i kthehet në një njëri nihilist, nihilist do thotë njëri që nuk beson asgjë, dhe është mohues i gjithçkaje, pra nihilist mohues i gjithçkaje. Ka një shpirt të trazuar, ai nuk beson në Zot. Ka ide dhe teoritë e veta, nuk beson pse në asgjë. Ai është vetëm 24 vjeç, është inteligjent, i ditur dhe i arsyeshëm.
është natyre ftohtë, e zymt dhe e tërhequr, por në thelbin e vet është njeri i mirë. Pra, Ivan Karamazovi nuk është besimtar, por në thelbin e vet është njeri i mirë. Urrejnë të keqen dhe të shëmtuarën, kur këto shfaqen tek njerëzit e tij të afërt, si tek babai, revoltohet ndaj të atit, por nuk e braktis atë. Revoltohet ta epsheve shtazarake, dehjes së vazhdueshme të të atit, sepse plakë pinte vazhdimisht ishte i dehur, marrëdhëniet me vëllezërit i ka të komplikuara, por në fund afrohet shumë me ta. Shqetësohet për vuajtjet e të varfërve, ai sa refuzon të pranoj botën e ndërtuar keq, sipas tij të ndërtuar keq nga Zoti, por që autori vetë zbërthan më tej këtë ide dhe na jep përmes kisës inkuizitori i madh na lë të kuptojmë se nuk është Zoti që e kryoi botën keq. Zoti e la njeriu të lirë. Ata që e ndërtuan keq këtë botë janë vetë njerëzit. Ne do ndalemi tek fragmenti inkuizitori i madh, që është një histori që Ivan ja tregon Aljoshës, vllajt të vet, dhe kjo histori, ky fragment përbën dhe kulmin filozofik të gjithë veprës. Pra është pika kulmore, ideore dhe filozofike e veprës. Ne do ndalemi orën që vjen, do të analizojmë, do të zbërtim dhe do arrim të kuptojmë përmes të rrëfimi, jo vetëm boshtin filozofik të veprës, por dhe vetë personazhet. Dalim tek Aljosha. Aljosha është e kundërta e Ivanit, pra këto janë bi të lindur nga e njëjta nën. Nga e njëjta nën histerike me ato problemet e veta, e ke shtrajtuar dhe dhunuar tepër nga Fjodori, nga i shoqi, por Aljosha i ka shpëtuar gjithë kësaj botës së Karamazovëve. I ka shpëtuar vesteve, tendencës prirjeve të tyre për të qenë të shturur, për të qenë të degraduar, për të rrokur fundin. Aljosha ngrihet lart. Qofsi u kujtohet ty kam thënë që emri Aljosha është emri i djalit dhe Dostojevskit i cili i dishtë në moshën 3 vjeçare, pra ishte një engjëll që u largua nga kjo botë dhe po kaq engjëllore është figura e Aljoshës në roman. Pra, Aljosha është e kundërta e Ivanit. Qofsi Ivani është njëri i mirë po mos besimtar, Aljosha është besimtar, ai do të bëhet murg, është butësi, është i ndrojtur, ka një zemër të mbushur me dashuri dhe me besim. Emrin e vërtet e ka Aleksej Fjodorovich Karamazov, ai është një krijesë artistike adhuruar prej Dostojevskit. Në të Dostojevski mishëroi idenë e filozofisë së tij, ato të njëridashjes e të shpëtimit të shpirtit. Ai është shenjtori që ka dalë nga ferri i epshit, është mishërimi i së mirës, i besimit, i lutjes dhe i faljes. I ka të huaja lakmin, egoizmin, shpirt vogëlsin, zilin dhe mletin. Gjithnjë është i qetë, gjithnjë është i urtë, është fjalë pak, është i dashur, rrezeton dashuri për ulësi dhe besim. Ai është birë në shpirt i atëzosimës. Aljosha është modeli njeriu të Dostojevskit, pra në qovë se ne do kërkojmë modeli në njeriu të Dostojevskit, ajo është Aljosha, është përsos mëria vetë, është gjithë shka njërzore, humane, dhe gjithë shka që mund të mishëroj njërsi dhe tolerancë dhe butësi në këtë botë. Dajtën të djali i katë, në fakt nuk kemi marë shumë e Dmitri. Kthehemi pak tek Dmitri për të kaluar pastaj tek Smerdjakovi. Dmitri pra ishte djali i martesës së parë. Ai është gjatë nxehtë dhe krijes instinktive, mishërimi i epshit, i shturur dhe plot veste. Është rritur nga Grigori, nga shërbëtori besnik i familjes, por dhe nga familjarët e nënës së tij. Dmitri nuk e mbaroi gjimnazin, ai ka shërbyer në ushtri, dhe pasi është liruar, është dhënë pas qefeve dhe jeton duke shpenzuar shumë para. Ishte me ndjelet, i rëmbyer dhe me huqe, por dalohet për bukurinë fizike, a ishte i bukur si në na e ti. Sensualiteti rëmbyer i Dimitrit, mitja, i thonë shkurt në roman, pavarësi shumë të përbashkëtave që ka në babaj, a i ka një zemë të pastër, e respekton dhe e vlerëson deri në fund të fejuar në ti, Katerina Ivanovna, por nuk e do, sepse diqet nga pasioni për
Grushenka. Grushenka është ky personazh tjetër këtu për cilin do flasim pastaj. Tek japi ai është shumë pak prindin, po e se fare. Japi për të është rivali, është konkurenti në luftën për Grushenka. Shkon mirë me Ivanin, por është më i afërt me Aljoshën që e konsideron si angelin e tij. Dimitri hyn në konflikt me babain, me Fjodorin, dhe shkak për këtë konflikt është Grushenka. Grushenka është një vajzë e re, ajo është vetëm 22 vjeçare, imagjinoni tani. Fjodor Karamazovi është 55 vjeç, është dashuruar me një vajzë 22 vjeçare, për të cilën ai rivalizohet me Dimitri. Ajo është e bukur, i tërheq burrat, është shkaku i konfliktit mes babait dhe djalit. Dashurimi kishte njohur që 17 vjeçe, por ajo i kishte lënë një gjurmë dhimbje dhe kishte bërë që të mos besonte më tek dashuria. Ndaj Grushenka i mundan, duke sikur luan praktikisht si me Fjodorin ashtu dhe me Dimitrin, pra dhe me babain dhe me djalin e madh të tij, i përqeshin dhe shkon si akmarrje për dhimbjen e saj. Por në thelbë ajo është e butë dhe bujare. Miqësia me Aljoshën dhe dashuria për Dimitri përcaktojnë dhe rrugën e përtëritjes shpirtërore të saj. Pra në fund fare, edhe pse ajo është një figurë shumë plansh, është kontradiktore dhe komplekse, Grushenka e gjen rrugën e vetë. Ku e gjen këtë rrugë shpëtimi? Ajo fillon beson praktik dashuria. Në fund fare të romanit ajo kupton që ndjen për Dimitrin dhe dashuron nuk mund të jetë indiferente ndaj pasionit madh që ai ushqen ndaj saj, por në të njëjtën kohë ai që e uthej, që e drejton, që bëhet një lloj ndikuesi i kësaj përtëriti shpirtërore të saj është pikërisht Aljosha. Aljosha është si një si macë, është e talon, është ai që kryon baraspeshimin të këtë gjithë. Ivani gjen shpëtim tek Aljosha, Dimitri e ndjen atë lidhjen e fortë shpirtërore që ka me Aljoshën dhe pse është shumë ndryshe nga ai, ndërkohë që Murku Zosima konsiderohet si një rishenjt, është sinonim i urtësisë dhe uthëheqjes shpirtërore i Aljoshës. Murku Zosima konsiderohet si një rishenjt, ndërkohë nga të gjithë ai respektohet dhe vlerësohet shumë, por Murku nga ai kërkojnë të gjithë këshilla. Kur ai vdes, njerëzit përreth ndjejnë se trupi i tij dekompozohet dhe lëshon një erë të pakëndshme. Kjo i zhgënjen fort njerëzit dhe e trondit dhe besimin e tyre tek Zosima, sepse e mendoni si një shenjtor, duke që shikojnë se ai dekompozohet si kurse çdo njëri tjetër. Autori do tregoj që në këtë botë ka njerëz që rrezatojnë dhe reflektojnë njerësi, urtësi, mençuri, që nga njerësia e tyre mund të ndikojnë dhe të përmirësojnë dhe të tjerët, mund të jenë ofrëfyes të tjerëve. Dhe kjo nuk do të thotë që ato janë krijesa të jashtëzakonshme. Kjo mirësi buron nga vetë qenia njerëzore, pra çfarë do të thotë? Në thelbin e vet, Murku Zosima është një humanist i madh. Humanizmi i tij, besimi i tij në Zot, lidhja shpirtërore e fortë që ai ka me Zotin, e bën ato të jetë dallueshëm nga gjithë njerëzit e tjerë që e rrethojnë, cilët mishërojnë edhe vese. Kalëm tek Smerdiakovi. Smerdiakovi është një djalë i jashtëligjshëm, ai është produkti një jo traftie, po përdhunimi që ka bërë Fjodor Karamazovi ndaj një vajze të sëmurë mendërisht, ndaj një krijese të pafajshme, një të çmendur që ende i rrugëve. Kur ajo është sëmurë, është duke lindur, vjen dhe askush nuk e dinte se kush e kishte bërë të poshtërsi me këtë vajzë, vjen e lind fëmijë tek dera e Karamazovit. Kështu të gjithë e kuptojnë që njeriu që e kishte lënë shtatë zanë të mjerane ishte pikërisht Karamazovi. Vdekja do t'i vinë nga Smerdiakovi. Smerdiakovi hiqet si gjysë i çmendur, ai vua nga epilepsia, është i nzar, është mishërimi i shtazis me fytyrë njeriu, por nuk është balla. Pra hiqet si e tillë, ndërkohë që është shumë i zgjuar. Ai manipulon Ivanin, ai ditjet inteligjent të përfitojnë nga situata. E keqja, vdekja, Fjodor Karamazovi i vjen pikërisht në Smerdiakovi. Me gjitha të, për vdekjen e ti, dënohet Dmitri. Dënohet Dmitri, sepse pati konfliktin me të atin,
Megjithatë, Dmitri nuk e do shpëtimin, në fund, sepse mund të shpëtojë i ofrohet.